Në kuadër të takimeve në qytetet kryesore të Shqipërisë, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama është ndalur në qytetin e Beratit. Lideri i opozitës u shpreh parambështetësve të Partisë Socialiste se qeveria Berisha po grabit edhe pasuritë e fundit të qytetarëve shqiptar, të cilët do të ishin sipas tij mundësia e fundit për mjaft familje shqiptare të zhytura sot në varfëri, e që nuk arrin të sigurojnë dot as librat e shkollës fëmijëve të tyre. Rama deklaroi se privatizimi i këtyre pasurive tregon qartë synimin e kësaj qeverie të kusarisë dhe matrapazllëkut për t'i grabitur këto pasuri të përbashkëta shqiptarëve. Përpara se sa të hynim këtu, po flisnim me Rionin dhe me shokët e tjerë për atë që po ndodh me pasuritë e fundit të mbetura ende në duart e këtij populli, të cilat kusarët duan me çdo kusht t'i shtien në dorë, duke i grabitur ditën për diell. Pasi kanë lajmëruar se do t'i privatizojnë brënda këtyre 2 muajve. Janë pasuri me cilat pa asë më të voglin dyshim mund të shjeheshin më mirë, qindra mirë e familje. Mund të kishin një perspektiv të hapur, qindra mirë e fëmijë, që sot e gjithë ditën nuk arrin dot të kenë librat e tyre të shkollës. Të gjitha këto pasuri, regjimi vrastar i kusarisë kërkon t'i kthej në pasuritë vetat. Dhe fajin e ka Saliu. Duke vijuar më tej fjalin e tij para antarëve dhe simpatizantëve socialistë të Beratit, Rama theksoi se nëse sot në Shqipëri nuk ka më punë dhe shpresë, fajtor nuk mund të jetë askush tjetër veç se Saliu. Kryetari i Partisë Socialiste deklaroi nga ky qytet se për këtë arsye, forca politike që ai drejton është e vetmja rrugë për t'i rikthyer shqiptarëve shpresën dhe ëndrrën për një të ardhme më të mirë dhe më të sigurt. Sot nuk ka punë, sot nuk ka shpresë, sot nuk ka siguri, sepse sot në Shqipëri nuk ka konkurrencë. Fajin e ka Saliu. E pikërisht sepse ne duam të japim Shqipërisë të gjitha rrugët e konkurrencës dhe shqiptarëve mundësinë që me talentet dhe dhundit e tyre të jashtëzakonshme të përfitojnë nga këto rrugë, e vetmja rrugë është Partia Socialiste e Shqipërisë. Dhe në rrugën e Partisë Socialiste e Shqipërisë, çdo shqiptar do të gjejë mundësinë që meriton për të jetuar më mirë dhe për të rritur fëmijët e tij më i sigurt.